Gjykata e Apelit e Tiranës ka lënë në fushi vendimin ndaj autorëve të akuzuar për vrasjen e Marvin Mjalit. Vrasja e ndodhur pas një debati për një karikues celulari. Për këtë ngjarje ku mbeti i vrarë 19-vjeçari, gjykata shkallës së parë dënoi me 19 vite burg shtetasin Devis Bitraj dhe 12 vite Eugen Bitrajn. Për të dy të dënuar në mungesë. Gjithashtu nga 12 vite burg u dënua Credence dhe Marcel Alla. Vrasja ndodhi në verën e vitit 2017 pranë stadiumit Dinamo në kryeqytet, ku Mjali pas një sherri i cili ka ndodhur për karikusin e telefonit, u godit me thik nga Devis Bitraj dhe mbeti i vrarë në vend. Gjatë procesit familjar të Marvin Mjali kërkuan dënimin maksimal për secilin nga të pandehurit, ndërsa vendimin e gjykatës e konsideruan të padrejtë, duke shtuar se do kërkonin drejtësi deri në fund. Vrasjen e mori përsipër Devis Bitraj, ndërsa tre të rinjtë e tjerë kërkuan pafajësi. Pavlo Mihali, babai i Marvin Mihalit, gjatë seancave gjyqësore të mbajtura më herët, kërkoi dënimin me nga 35 vite burg për secilin, si dhe paralajmëroi se nëse nuk do të vendoset drejtësi, do të veprojnë me vetë gjyqësi.